Të shkosh me pushime është një nga mënyrat më të mira për të reduktuar stresin dhe për të marrë kohë larg teknologjisë, por një studim i ri ka zbuluar se disa evropianë vuajn nga mosmarrja e pushimeve. Raporti i Expedia zbuloi se brezi Gen Z merr më pak pushime se çdo brez tjetër ose ka më pak mundësi për t'i marrë. Ndërsa vetëm 38% e të rriturve të lindurin midis 1946 dhe 1974, në Mbretërinë e Bashkuar raportojnë se ndjehen sikur nuk kanë kohë të mjaftueshme për pushime. 70% e punëtorëve në Mbretërinë e Britanisë pretendojnë se janë të privuar nga koha mjaftueshme e pushimit. Në Francë kjo rritet në 55% të 60 dhe 78 vjeçarët baby boomers dhe 82% për brezin Gen Z. Në Gjermani brezi mirëri që punon ka mbështetarisht gjysmë ditë më shumë pushim se sa brezi baby boomer, por ka lënë rreth 4 ditë pushime është e papërdorur vitin e kaluar. Në të kundër, boomers kishin vetëm 2.5 ditë mbetur në llogarinë e tyre të pushimeve. Ndryshimi i madh nga viti në vit në mungesën e pushimeve i bën gjermanët me 14% që janë më të privuar nga pushimet. Kjo i bën gjermanët renditjen në vendin e parë me 84% ndikur nga francezët me 69%. Frika për të mos qenë pjesë e grupit e pengon brezin Gen Z të marrë pushime. Ndërsa baby boomers marrin më shpesh, më shumë se gjysmë e punonjësve të brezit Gen Z, 53% në Mbretërinë e Bashkuar kalon 6 muaj ose më shumë pa marrë pushime. Vetëm 7% lejon vetes një pushim nga puna çdo muaj. Por fuqinë punëtore më të re, gjë e madhe që i pengon ato është fear of missing out, frika se mund të jenë pjesë e asaj çka ndodh kur ata nuk janë në punë ose në një ditë tjetër. Rreth 1/2 të rinj të brezit Gen Z në Gjermani thonë se kanë frikë se do të merren vendime të rëndësishme në punë ose se kolegëve do të jepet përparësi kur ata janë me pushime. Në mesin e boomers në Gjermani nga ana tjetër vetëm 16% janë ndikuar nga FOMO-n edhe në tyre të punës. Njërës jo tjetër që e bën të vështirë brezin Gen Z të Mbretërisë së Bashkuar të marrë pushim është ndjenja e fajit. 52% janë vajtor pasi kolegët mbulojnë punën e tyre kur janë në udhëtim dhe 50% janë nevojën për kërkuar falje për të marrë lejen vjetore. Asnjë pjesë e boomers nuk ndajnë të njëjtat shqetësime. Në mënyrë të ngjashme në Gjermani, 47% e brezit Gen Z, por vetëm 16% e atyre që kanë fëmijë, thonë se ndjehen keq sepse kolegët duhet të marrin vështirësi detyrat e tyre. Në Francë, 50% e punëtorëve të rinj ndjejnë nevojën për të kërkuar falje për marrjen e lejes, krahasuar me 14% të punëtorëve të rinj. Minimumi për 27 ditë është pushime vagesë, brezit Gen Z ka ditët më të pakta në Francë, ndërsa boomers marrin mesatarisht 13 ditë më shumë. Për britanikët, 56% janë të privuar nga pushime sipas raportit të Expedia, 10% më shumë se 5 vite më parë. Pothuajse 1 në 5 britanik kalojnë një vit të plot pa pushime vitin e kaluar. Gra britanike ndihen më të privuara nga pushime sesa burrat me 57% kundër 54%. Pothuajse 90% e britanikëve janë në favor të kalimit në një javë katërditore, kryesisht për të pasur më shumë kohë personale, 40% për gjëra të tilla si takimet, menaxhimi familjes dhe projektet, me 1/4 që thonë se do ta përdorin ato kohë shtesë për të udhëtuar.